Trajneri i vllaznis Armando Cungu kërkon fitore në ndeshjen e radhës që Kuqe Blut do zhvillojë në transfer ndaj luftëtarit. Është një ekip që duhet respektuar, në fund fundit ka vjen me pikë barabarta me ekipin tonë vllaznis. Çka do të thotë, duhet ta respektojnë dhe duhet të jenë shumë serioz në fushën e lojës për të arritur një rezultat pozitiv, që për mendimin tim pozitiv, kam fjalën gjithmonë 3 pikë, që do të ishte shumë i mirë dhe shumë i favorshëm për ekipin tonë. Barazimi nuk e qua një dështim, por Cungu nuk e shi kënaqur nëse vllaznia merr një pikë ndaj luftëtarit. Që në futboll, që më tepër në Superligën Shqiptare, nuk ka asnjë ndeshje të lehtë. Mos harrojmë se ky ekip pothuajse ju dhuroi Partizanit 3 pikë, duke i dhënë penaltit pa qenë në fund, çka do të thotë që është një ekip shumë serioz edhe luftëtari dhe nuk duhet marrë as lehtë. Nuk mund të them se është dështim, por nuk mund të jemi kënaqur me një pikë me kundërti ekipit. Sidomos këto javë janë javë tona realisht, me ekipe pothuajse direkte dhe rivale për të mundur, për t'i lanë nën veti dhe për të pa përpara. Cungu ka nisur të jap mundësinë lojtarëve si Kruja, Qinari dhe Kalaja, sepse një pjesë tjetër nuk e kanë bindur. Tekniku i vllaznisë thotë se është lënë pas situata jo e mirë pas humbjes me Skënderbeun. Nuk më kanë bindur pothuajse persona individ veçantë, kështu që jam detyruar të bëj spostime. Kam edhe shumë mirë ngarkesë, nëse mund flas kështu nër krah, ku pothuajse janë 6-7 futbollistë, të cilët pretendojnë të losin për dy vende. Në këtë aspekt është gjëja mirë, por nuk është edhe shumë pozitive. Tjeni të bindur, nëse do të zbrezin fushat e lojtarëve që kanë bindur më shumë gjatë gjithë javës së ancës së vitore. Besoj se nuk ka pas arsye për mos me kalu, natyrshëm që mërzia dhe pakënaqësia ka kanë vetëm e jemi, por gjithkuaj besoj, edhe sportistët besoj se nuk janë në komot me atë paraqitje që i bëmë me Skënderbeun dhe shpresoj që të kenë nxjerr mësime që secili prej nesh i paraqitje të tilla mos ndodhin më. Vllaznia ka 4 mungesa të rëndësishme, sigurisht Aveca, Ikrymi dhe Marku, por pavarësisht mungesave Kuqe Blut kërkojnë fitore ndaj luftëtarit.